128 kabinave të reja elektrike. Në një ceremoni të organizuar për ndryqimin e 3 kilometrave rrug në hyrje të autostradës Tiran-Elbasan, Ministri i Transporteve Edmonda Gjinasto i bëri thirrje kompanive që merren me ndërtimin e rrugve që të zbatojnë kontratat në të gjithë hallkat e tyre. Ministri Transporteve Edmonda Gjinasto i tërheq vëmendjen kompanive që operojnë në fushën e infrastrukturës të zbatojnë me rigorozitet kontratat në përputhje me standardet bashkohore. Duhet të përfundojnë ato me cilësinë dhe standardet e duhura, duke përfshirë të gjithë elementet e sinjalistikës dhe të ndryqimet janë pjesë themelore e projekteve. Pras paralajmërimit ndaj kompanive, Gjinasto ndau një apel edhe për qytetarët. Për ata qytetarë të pandërgjegjshëm që ndërhyjnë, përvetësojnë pronën publike, marrin kabllin, marrin elementet e tjerë të ndryqimit apo sinjalistikës, duke dëmtuar kështu interesin publik. Këto deklarata ministri i bëri në hyrjet e autostradës Tiran-Elbasan gjatë përurimit të ndryqimit të 3 kilometrave rrugë me vlerë 100.000 euro.